Ushtrues detyre i Ministrit të Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, zoti Hysen Durmishi, i nderuari ambasador i Republikës së Shqipërisë në Republikën e Kosovës, shkëlqesia juaj Petrit Malaj, i nderuari ish ambasador i Republikës së Shqipërisë, Qemal Minxhozi, i nderuari prefekt i qarkut Kukës, Dritan Baji, i nderuari kryetar i Bashkisë Has, Miftar Dauti, të nderuar deputetë të dy kuvendeve të republikave tona, Eduard Shalsi nga Partia Socialiste, Flamur Hoxha nga Partia Demokratike dhe Artan Abrashi nga Lëvizja Vetëvendosje. Zonja dhe zotëri, motra dhe vëllezër, sot shënojmë përurimin e projektit të radhës rrugor në kuadër të marrëveshjeve ndërmjet Republikës Kosovës dhe Republikës Shqipërisë në zonën kufitare. Pas përfundimit të rrugës Kërstec-Pakishtë-Zapod me vlerë prej 2.6 milion euro, sot inaugurojmë edhe rrugën Gorozhup-Pogaj me një investim prej afër 1 milion euro e me gjatësi prej 3.7 km. Kjo rrugë i lidh dy komunitete që historikisht kanë qenë një, fshatrat Gorozhup dhe Pogaj, të cilët i bashkojnë familja, tradita dhe jeta e përditshme. Lidhja jonë me Shqipërinë nuk është vetëm historike e shpirtërore, ajo duhet të jetë edhe fizike dhe në këtë drejtim ne po ecim bashkë me hapa konkret. Të dashur qytetarë e banorë të këtyre zonave, urime dhe e gëzofshi rrugën. E tij, ambasadorin e Republikës së Shqipërisë në Kosovë, Petrit Malajn, me ish ambasadorin Qemal Minxhozi, me deputetë të nderuar të Partisë Socialiste Eduard Shalsi, të Partisë Demokratike Flamur Hoxha dhe të Lëvizjes Vetëvendosje Artan Abrashi e Arbër Rexhaj, por natyrisht do thosha mbi të gjitha me kryetarin e Bashkisë Has, me Miftar Dautin dhe me prefektin e qarkut Kukës, Dritan Bajin, që të bëjmë inaugurimin, përurimin e kësaj rruge tejet të rëndësishme për banorët e kësaj zone, por edhe do thosha për turizmin malor e kulturor të dy republikave tona të të njëjtit komb si një arterie vendimtare për qarkullimin e lirë, për shkëmbimet të cilët do të jenë gjithnjë më të mëdha. Kjo është një pjesë e vogël e borxhit të madh që kemi ndaj këtij komuniteti që i ka dhënë shumë edhe zhvillimit ekonomik edhe historisë sonë kombëtare. Pas përfundimit të rrugës Kërstec Pakishtë Zapod, e cila ishte me vlerë prej 2.6 milion euro, kjo rrugë që inauguruam sot, Gorozhup Pogaj, është në vlerë prej afër 1 milion euro dhe me gjatësi prej 3.7 km. I lidh këto fshatrat Gorozhup dhe Pogaj që historikisht kanë qenë një dhe të cilët i bashkojnë familja, tradita dhe jeta e përditshme. Pra, lidhja jonë me Shqipërinë, përveç se historike e shpirtërore, duhet të jetë edhe fizike, e pikërisht kjo rrugë që inaugurojmë sot, është një dëshmi për hapat konkret në drejtimin e duhur. Unë i uroj të gjithë kolegët e mi nga politika në Kosovë, politika në Shqipëri, e mbi të gjitha banorët të cilët do ta gëzojnë këtë rrugë e shpresoj që do të kenë edhe më shumë vizitorë të cilët do t'i shohin këto male të bukura e njëkohësisht do të qëndrojnë këtu sepse është mirë jo vetëm për syrin, por edhe për shëndetin. Urime të gjithë.